Biotopet paraqesin vendet në të cilat qëndrojnë vatrat natyrore të sëmundjeve ngjitëse. Biotopet mund të kenë shtrirje masovike gjeografike të përfshinë pjesët e kontinenteve, shtetit apo shtetet të tëra, apo të njëjtat mund të jenë të kufizuara, si bie fjala në një vatër në një region të vogël, apo deri tek një vrim e brejtësve, plasjet dhe të qarat në tokë, shpellat, livadhet moçalore dhe lisat e gjatë.